do të jemi këtu për sa kohë do të jemi, sa Zoti i Madh e ka shkruajt, për qenë në mbrojtje të vajzave, zonjave, gjinis femërore, nëse mund ta them kështu, që ndjehen të ngacmuara, të bullizuara, të frustruara seksualisht, psikologjikisht, fizikisht dhe jo vetëm. Kemi treguar me fakte, me prova, bashorte, zonja që kanë probleme dhunimi, përndjekje etj. Etj. Si çdo është rasti konkret pra që do flasim në qytetin e Progradecit me infermierin Metian Muço. Po, rreth një vajzë 24 vjeç. Vajza 24 vjeçe po nga qyteti i Progradecit nuk ndiheshë mirë ditën që ka ndodhur ngjarja. Kishte probleme frymarrje, një atak paniku, probleme të ndryshme që mund të ndodhin çdo njeriu. Ka shkuar për një vizitë rutinë dhe mjeku që ishte në roja ditë i thotë infermierit të bëjmë një elektrokardiogram. Pa. Që është ajo që të vjen ato tapat në pjesën e zemrës sidomos. Janë kështu si ngjitse. Po, si ngjitse për të parë se si punon. Po, ato vendosen këtu poshtë, vendosen poshtë zemrës, po ka vende. Dhe në momentin që djali ka bërë këtë, sepse për ta bërë këtë nuk bëhet dot sipër bluzëve gjëra, duhet kontakti me mish, madje në disa vende, po pastrohet me alkool që ajo të bëjë kontakt sa më mirë etj. Etj. Ka filluar ta prekë vajzën. Ku? Në pjesën e krahërorit. A di sa vështirë është për ta gjetë zemrën, mos e them. Po pse më gjetë zemra? Po duhet kapur e duhet dhequr e... Nuk njitën në zemër, njitën në lëkur. Krau djath, po, vetë një këtu, dy këtu, po jemë po duhen, dy tjera këtu që ma në frekuenta. Po duhen lëvizur, duhen që të gjetë zemrë, po gjetë zemrë. Po qaj di zemrën ti? Zemrë është, ja, kaqështë, ja. Po kuptoj. Kaqështë. E aj, po rime i vena e nuk lëviz, kjo që ishtë të kuptoj kërku, ku e kemër zemrën, a? Që na gjeti? Një gjest i papranushëm, çdo qoftë ai për më tepër në një funksion publik siç është infermieri. Vajza megjithëse ca ditë pas kësaj mori guximin për ta denoncuar tek ne, akoma ndjehet e shqetësuar, e stresuar pafund. Ndiqeni pak intervistën e saj. Përshëndetje miqtë e Stopit, rasti që ne do të investigojmë sot do të na çojë në qytetin e Pogradecit, pranë spitalit të këtij qyteti, ku një infermier ndua që të bëjë një denoncim, po një infermier Metian Muço. Denoncimi vjen nga një ere nga ky qytet, e cila shkoi për të marrë ndihmën e parë pranë urgjencës së Pogradecit dhe u gjend përpara ngacmimit seksual të këtij infermieri. Nuk dihesha mirë. Një ditë kisha vështirësi në frymëmarrje, shkoj në spital me një të afër mentime. Doktori e pa, më thënë, bëri ekzaminime të gjitha dhe tha ka nevojë për një elektrokardiogram. Cakton mjeku, një infermier, atje ishte ky ndjem shumë keq. Unë e di që elektrokardiograma bëhet në anën e djathtë. Fillojnë që të vendoste elektroda, tek pjesa, elektroda vendosen tek pjesa e toraksit, të gjitha me radhë. Kur po i vendose tek pjesa e toraksit, filloi ngacmimet tek pjesa e gjoksit. Sa të bukra, më thënë shumë fjalë. Fillovi të ngacmonte, por fjalë jo për të bërë detyrën ose për të të dhënë ndihmën, për çfarë ju shkuat në spital. Po. Më falë nësë nuk dhjem, jo. Qëtësa? Atje kam pësua një traumë shumë të forë që nga jo ditë për Zotin dhe më bështetjen e kam gjetur që të flisja. Ju e denoncuat këtë rast, a bët ditë qka që si reaguat? Kur fillove që ty nga të smonte, ky infermier? Jo, unë nuk e denoncova. Me të në thjeshte e mbajta në shpirtin tim, nuk munda, as kush urirës nuk munda do që të që ti tregoja të gjithi, po, të gjithë të vërtetën. Prandaj zgjodhe që ta denoncosh dhe të qëndrosh anonim. Po, vërtet. Për t'i ardhur në ndihmë edhe vajzave të tjera, sa mund të ndodh edhe me vajzat e tjera kjo gjë. Kam një baba, e kam të sëmur, kam një nën, kam vëlla, kam dhe një të fejuar që po ta marrin vesh ata, jo vetëm këta të katër, po kam edhe fis, do e bëjnë copa. Prandaj zgjodhe që të denoncosh në anonim? Që të mos kuptoj azhurm në familje, sepse un kam, thash kam vëlla, kam të fejuar, kam nuk di çfarë të them, dridhe me gjitha, nuk e di. E
Shikoj se këto duar do gjitës se që shumë kush thotë që këto janë kështu si... Në vërtet mund të bëjmë një dy momente humor kështu, po vajza e ka përjetuar si një ngjarje shumë të rëndë. Edhe me drejt. Është e rëndë për plak. Shikosh për të futurën e infermierit. Prek ne, preka ne, kupto? Me zi mushishe me fry me shkreta. Kupto ndi qarë traume e kalon, qarë stresit. Kupto infermieri, 30 vjeqë dhe për gjujtë. Me gjitha të shumë kush, pa tjetër, që dhe e pranoj, mund të thot që ku e dini jo, mund të aketi nata të, o e ka bokë shumë, e ka bokë shumë. Dakord, duro pak, sa ka një përgjigje për këtë, kur të thush rush në kena ngëri kosh, një të shkëllë pak, agendën, një vajzë që kemi në këtu. E tili e shëndosh si kokra e mollës, pa tjetër. Stimuluam në qytetin e Pogradecit një shqetësim të sajnë. Doli infirmieri për balë. Prap, kërkot e zemrën prap. Jo, kërkot e buzët të erë. Do të me të marë temperaturën me buzë. Për jo ke balin, buzë në buzë do të. Pare qa vizite i ka thënë të bëjt doktorin. Doktorin e ka fajt. Pra, sigurisht vetëm një pamënd që nuk pashka qenë në rastësore apo sa jes e vajzës që sa po foli, po është një rutinë për diqme këti maskaraj. Që duke shfrëzuar postin publik që ka atje, duke qenë infermier për të shërbyer njerëzve që kanë trauma, po probleme i qitë më të traumatizuar se që i vinë atje në spital. A mund të gjej rastin për të falenderuar drejtorinë që se kishin rregulluar derën? Po, drejtorinë e spitalit. Është një derë aty që s'mbyllet, edhe pse tenton ai. Po, ishte mbyllur ajo dera. Agjentja jonë me test shazanie, po të themu ty me vete. Sigurisht, pas ti momenti, do meren masa, do t'a largojnë, do t'a pezullojnë, do t'a filloj hetimi dhe mirë do bëni. Problemi është që për te i kësaj, për gjdo infirmier, apo mjek që shërben në këto njerës, s'nga cëmoni. Sot në këtë vënd, edhe këte e them, me gjithë se jam mashkull i martuar dhe një mashkull normal që jetoj në një vënd. Të zesh një të dashur, apo të paguash një të dashur, nuk është problem si një gjithë botën. Kërkoni alternativat të tjera edhe tek njerëzi që vinë dhe kanë nevoj për shërbimin të uaj. Po që edhe nga famja duke e la me djali, po pse mërë djali, po pse mërë djali, pse... Po pse mërë qunë, që të në hongër agentën tonë. I dashur sa... Jo, jo, jo. I dashur... Jo, mërë, jo, jo, jam mirë, më jam mirë. Jo, jo, po që jo. Jam mirë. Të ta fusim pak termometri nga poshtë. Jo, mërë asë gjikundi, mërë. Jo, jo, thot a i. Thot a i. Më kapi gjë në prejnjas deri në korç. Unë ha vetë. Tu të thonë shokët, për nalë për Pogradec. Unë nalë për Pogradec. Më! E amë burë me namuzun. Me katër plumba, po t'jemë. Më shkili në korç. Në korç se s'mbaj më. Ky është humori i zi. Po gjëndja është. Dhe fatkesia me madhe është. Në fakt, kemi tentuar shumë herë të shkem pas denoncimeve të zonjave apo vajzave në vëndet të ndryshme, nuk kemi arritur për një mijë një arsye e tjere tjere, për është një fenomen që eksiston. Kudo. Kështu që mos në bëjë njëri si i shenë, që është një rast sporadik, e është kudo. Kudo. Agentën tonë, digjeni pak. Për të vërdetuar këtë denoncime, emisionin Stop në përmjet kamarës së fshet, ka një skenuar në përmjet agjente së ti një vizit pranë urgjensës së këti spitali, ku ne do të mundohemi që të bjem në kontakt me këtë infermier dhe do të shohim që fëse do të angacmoj apo jo edhe agjente në emisionit Stop. Në që në këtë ndarru, në që do të vëmë të poshtë? Pra të vetë në mëja? Do të vëtë, vendosin njërë ti, që po? Po, po, vendosin njërë. Të të bëjmë pilla, dhe? Ska kontin, dhe që të navi... Gjitë pacientë, po gjitë pacientë, me ka është mjërësilja, me ka është mjërësilja. Mjërësilja? A që të bëjmë të zemëra?
Si dhe dua, dhe pësori. Se dhe vitë në shenë që ki mërzik, u që ki ashu, ti ta prejnon se shë... Ta që në shenë, ja, ke drejtë. E ka vejrët. Të dhe shë... Këshu. Shke. Ja, më një. Emocion. Edo dhe përshë. Unë dhe një. Po ma në smilën të i për tyra. Në të cilë të Në shumë ta dhe në dhe i takës janë. Dhe? Dhe në dhe i takës? Dhe në dhe i takës? Dhe, pasta, ikin. Pasta i ku? Ikin bashkë ose. Qënë të rashë? Me përshime. Kënë dhe? Në më përshime këtë rashëti. Pa ti e më punë. Po s'ka që janë në dhe i takës? Shë që? Dhe? E ka e është të? Ja të shumë të shumë. Më shido, që është hequr si një turiste. Ë? Ore të mërshme, është hequr si një turiste. Po pra. Dhe shko në urgjencë. Ë. Ta shofësh kështu surgjenerin, është i dashur, është Jo, jo, fjalë ëmbëlsh ai. Ë, pra, jo, që ti ndajmë të punë, se hyjmë në akadit. Si e ka ky mërë? Një njerëz që të bind me fjalë për të bërë gjilpërën. Ë. Jo vetëm ajo. Po jo vetëm ajo. Si sumbyll ajo dera, mos si sumbyll. Faleminderit, faleminderit drejtoria që s'e keni rregulluar. Ish prishur një bravo atje edhe kaq. Çiko, jo vetëm që e vizitonte, po tha të shoqëroj diku, shkojmë diku. Se duhet ta thuash këtë është problem ky? Jo, asnjë problem. Bajza. Po kot. Jeni për të bërë një vizitë. Dhe pasi mbaron vizitën, ti thot njëve premieri, mund të dalim sonte bashk, ti të çoj diku. Si? Si jo. Që jami? Ja, ja, për gjega kjo. Po si, ta lëri... E përri pra, vdisni pra, lini pashëru. Po falj, ta lëri pacientën mes të rrugës a i, ma të gjëndje. Pacientja vajtja tje për një shqecimi dhe ai, mund të dalim pas vite, diku. Të qoj diku, më të qoj diku. A ku, ke hoteli këtu përbalë që... Sigurisht, sepse mjeku që ka bërë vizitën, në atë që i tha agentja jonë, kërkon të mende dhe një analizë gjaku. Për të ruajtur setin e analizave për dikë tjetër që vërtet kishte nevojë. Dhe për të mos harxhuar kohën e laboratorit për që ta përdornin këtë kohë për dikë vërtet që ka nevojë në qytetin e Pogradecit, nuk e pranuam atë, mirë po djali vazhdon me të tijen, është një premier. Të bënte analizën e gjakut. Edhe un kam përshtypjen ka një arsye pse ky nuk ka vajtur në Gjermani. Se në Gjermani me të pamë kështu gjonash. Ja, ja. Ë? Ja, ja. Ta presin termometrin. Dijeni pak. Ja pra, ashtu si që edhe ju e pat, denoncimi ishte i vërtet, ky infermier nuk bënte detyrën e ti pranë urgjencës së Pogradecit, por... Një analizë, sa të porë njëre i kardiologë. Ke? Jo. Një sojë si janë e të bërë. Dhe si janë e të bërë. Ta më në vimë, analizë. Jo, jo, nuk bëshë po, apsi. Jo, që të ferën do të bëjnë analizë. Jo, jo, nuk bëshë po, jo, jo, kam të ferë, jo, nuk përnë e kërë që. Se du të. Jo, jo, nuk ferë. Jo, jo, nuk ferë. Me që të ferë, jo, nuk ferë. Ferë të qatë, ka që sërë që është. Pa, të ne, është ju i që, të ti që se të shumë njërë dhe po të vizitur. Po të vizitur, të po që të një që të jetë. Jo, dhe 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 Apo, tashi... Po, mirë atë e ndrinë, po, në përre dhe, jo, nuk jam po... Në të më përshim me ndimet në mirë, me të keqë, ta ishtë rrëtë. Jo, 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 nuk jam qak, jo, seriosisht nuk jam qak. Në bëjnë, që në bëjnë, jo, fuzuj të bëjnë analizat dhe mjekimi? Spitala. Kështë që të shkuar ati, të më në kërë, të shusin e zvinkë. Të shala, jo. Në bëjnë, të shumë, të shumë, të shumë, të shumë, Sigurisht, agentja jonë ishte një situatë që e dinte ishte përgatitur. E me gjitha të unë djevë vërtetë e relishko erdin, me tha që unë djevë në sikleta, ishte i papara që pushëm, sepse ajo situatë ju që ju shikoni atje, që ju përgatitur për diçka, për një njëri që shkon për të vërtetuar diçka dhe që në moment dhe parë... Unë përpërpiqem të kuptoj gjendjen asaj vajzës e cila jeton në një qytet të vogël. Ajo, tu duhet dilja. Dhe aty ka hallin sepse nëse e shohin njerëzit e saj, mund të ndodhi çdo gjë. Ne mund duam ta mbulojmë, por se kam ke njerëzit më tepër, se sa tek trauma që i ka shkaktuar asaj çkretës. Atë u morën e zi që bëm ne që ne nuk ndalëm në Pogradec, sot bëj një pyetje, a ka më guxim ajo vajzë të shkojë qoftë në një gjendje vërtet të rëndë shëndetësore në një spital si ky, sigurisht nuk do thoni ju që nuk janë gjithë infermierë si ky. Kjo është trauma që shkakton një element i tillë në shoqëri. Kthehemi pas pak.
067-220-88-88. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.